Ardhja e sezonit turistik ka bërë që në dogana të ketë fluks të madh të emigrantëve, të cilët si çdo vit kthehen atje për të kaluar pushimet. Në të gjitha pikat kufitare të vendit janë marrë masa për përballimin e këtij fluksi. Në portin e Vlorës, sipas drejtorit të policisë kufitare, janë vendosur 8 sportele, ku 4 janë brenda terminalit për të kontrolluar pasaportat dhe dokumentat, ndërsa 4 të tjerë jashtë për kontrollin e makinave. Në pikën e kalimit kufitar në portin e Vlorës, në cilën ndodhemi, janë marrë një sër masash. Këto, për të bërë të mundur mbarvajtjen e gjithë aktivitetit gjatë këtij sezoni turistik. Edhe në portin më të madh të vendit në Durrës, janë marrë masa për të përballuar fluksin e emigrantëve. Deri në orën 8:30 minuta të mëngjesit, janë ankoruar 6 traget, prej të cilve kanë zbarkuar rreth 4000 pasagerë dhe 800 automjete. Jo, gjithçka është rregull. Deri tash është mirë. Jo, këtë vit më mirë. Pak ndryshime ka. Edhe në pika doganore të Hanit të Hotit dhe Muriqianit janë marrë masa për përballimin e fluksit të emigrantëve apo dhe turistëve. Në pikën doganore të Hanit të Hotit gjithçka zhvillohet normalisht. Këtu më shumë kalojnë automjete me mallra. Megjithatë, janë marrë masa për një fluks të mundshëm. Kryesisht ditët e fundit ka pasur një rritje të ndjeshme të turistëve dhe pikërisht 3 ditët e fundit ka pasur një intensitet hyresh. Rritet numri i emigrantëve që kthehen atje nëpërmjet pikës doganore të Kapshticës. Vetëm javën e fundit nga kjo doganë kanë hyrë rreth 16000 emigrantë. Pavarësisht fluksit në rritje, lëvizja ka qenë normale dhe emigrantëve u janë dashur vetëm disa minuta për të kryer procedurat e hyrjes në tokën shqiptare. Tu as vënesa, as radh, kushtet janë mira. Dogana punon shumë rregull, shumë rregullim, shumë të kënaqur nga policia shqiptare.